Pa tjetër, pa tjetër që nuk ka replik, sepse edhe njërë është ministra propozuese dhe mund të ndërryjë sa heri duket arsyshme. Ju luta, mund të pushoni, zoti Bardhi? A, pra. Po nëse nuk pushoni, kjo regulore ka instrumente që e mundësojnë këtë gjë. Fjallën e ka zonja ministra. Unë si gjyroj ekonomistëve të merret me çështjet ekonomike dhe të tjerëve të merret me çështjet që i përkasin. GDP-ja, TVSH-ja, si që shpjeguar në shumë raste në këtë seancë, në këtë kuvend, në Shqipëri, për 99% të bizneseve është zero. Reduktimet e normave të TVSH-së tek subjektet që tregtojnë ushqime në Shqipëri nuk kanë pasur efekt në çmim. Ky është fakt i cili është i analizuar dhe fakt mbi të cilin ne nuk ndërhyjmë në një reduktim të normave të TVSH-s, sepse e dinim që nuk do të kishte efekt dhe nuk do të kishte përfitim nga qytetarët, por ndërhyjmë në subvencionin që i dhanë 500 mijë shqiptarëve përveç indeksimit më të lartë të normave të pensionit, se sa i parashikuar në ligjë që ishte 2.1%, nërkohë që ne e bëm 3% duke i shtuar një kosto të buxhetit 1 miliard lek, ne dham dhe ndim pikërisht për rritjen e ushqimeve me qëllim që të kompensoni. Ju lutem, kam si mos fisni nga vendi, ju të rish vëmendjen në bazë të rregullores dhe do marr masë tjetër. Por për inflacionin e ushqimeve që në atë kohë ishte 9.7%. Analizat e tregojnë që politika jonë ka qenë efektive. Politika e reduktimit të normave të TVSH-s dënohet nga FMN-ja, dënohet nga bankat botërore në kushte normale e jo më në kushte krize. Ne jemi një qeveri e përgjegjshme që i merë vendimet hap pas hapi dhe jo me emocione populiste. Falenderit. Koleg, kurse i një fjalët nga vëndi dhe mbi të gjitha mos respektin daj kujdo kolegu. Është shumë e thjesht kur flet një kolege grua, që kolegët bura të marrin fjalin nga vëndi dhe të ullërin, por më besoni, dukeni shumë shumëtuar, dukeni shumë shumëtuar. Nuk kam asnjë dëshirë të marrë mas, por në fakt, disa këtur realisht të meritojnë që të merren masa. Fjallën e ka zonja Pampuri. Përgatitet zonja Dhima.